politikisht korrekte. Dhe nësot e kemi mundësinë, si pas kodit. Për opozitët dhe për djathën do ishte më mirë që mos ishte. Mos ishte, oke. Kush po e pengon me që hape këtë temë? A, nuk e dihet pjesë, po kodi zgjedhor ka nevojë të rregullohet sepse dëgjova si Gjiknuri, si Berisha që ishin gati të prekni kodin zgjedhor për këtë. Kur bëjnë, bëjnë. 50 ditë përpara duhet shuar lista përfundimtare e kandidatëve me lista të hapura. Po. Tani ti e çon 50 ditë përpara datës zgjedhjeve. Një 2 ditë do ke QZ-ja, mos kanë mungesa, mos kanë i ktheni bën. Pastaj do bëj kontrollin nga ana vizuale këtyre kandidatëve, lejon këndojnë apo jo. Ikin 10 ditë me procedura administrative brenda KQZ-s. Pastaj këto fletë do vinë, do prodhohen. Do vinë jashtë shtetit, nuk prodhohen në Shqipëri, prodhohen jashtë shtetit. Do vinë. Do vinë 15 ditë para datës zgjedhjeve. Kur do postohen këto fletë? Kur do postohen për t'i vajtur atë qytetarit atje? Që ai të ketë mundësi ta plotësojë dhe ta nisi prapë me postë. Prapë vi posta para. Dhe, po nuk ka asnjë postë që ka marrë përsipër për të kryer shërbimin. Asnjë, as private. Përveç kësaj, thotë minimalisht duhen 45 ditë postë për ta çuar dhe për ta sjellë. 45 ditë. Këta duhet ndryshojnë kodin zgjedhor, duhet i çojë listat me përvotimin para përqyes të paktën 90 ditë përpara, që t'i lënë kohë që zë ankimime të ndryshme ditë me radhë që të paktën të nisin 60 ditë përpara ose 50 ditë përpara. E kuptova. Domethënë kjo është bërë. Për te është shumë e vështirë, por ne gjithsesi. Jo, është pyetja është kjo. A do ketë vot për emigrantët, po thua? Jo, a do ketë konsensus dy palës, a duan 84 vota për ndryshuar kodin? A do ketë konsensus për të bashkuar afatin e regjistrimit partive? Po. Se sipas kodit, fillimisht regjistrojnë partitë 70 ditë. Pastaj regjistrojnë koalicionet, pastaj regjistrojnë listat. Do me tënë kjo ka marru këpun. Qofse... Koalicioni, më falë, konsensus jo është, se fa. Si konsensus? E tha po do Gjiknuri kodi, një ditë, pra, këtë po them, pra. Po, Gjiknuri dhe pastaj kupton... Berisha, do ndryshojmë kodin për emigrantët, thanë. Pa, dy palë. Pa ndryshuar kodi me votat e të dyja palëve, nuk bëhet kjo. Procesi nuk realizohet. Nuk realizohet. Por po të dyja palët po ta shpjegoj kanë rënë dakord ta ndryshojnë kodin. Por nuk lidhet vetëm aq, mëse lidhet me periudhën e ndalimeve, me fushatën zgjedhore, me gjitha, po nuk është aq e kollajshme më, po kur mbyllën e i dhomë dhe zi ç'bëjnë, këto gjëra do bëjnë më. Se janë të agravuar më, nuk di. Teknikisht. Qëllimi ishte të mbyllin listat, garantonin vetëm. Nëse ndryshohet afati i regjistrimit përfundimtar të partive? Jo të partive, të kandidatëve, pikërisht. Kandidatëve, lidhje. Pra, sa aty është se do bëhet flet... Se së do janë qështë të barë dhe emigrantit. Sa e pun tjetë dhe punë. Në moment dhe, në qështë të barë dhe shkërë. Mund të realizohet teknikisht. E kuptova. Po, pse nuk beson të kjo kompromisi i fundit, apo... Se këta kanë ditur që kur duan e bëjnë. Do bëhen zgjedhjet në 11 maj. Po. Tani ne jemi në fund jo, të nëntorit. Jo, prit se tani e kapa aty ku dole. Pra, po më thua që Partia Demokratike e ka në dorë votën e emigrantëve, nëse s'do ajo s'bëhet, ja, se ky është lajmi, jo, ky është lajmi i madh. Nuk e di. Pra, po e kam e ka se ka. Jo, një sekondë, një sekondë. Prit një sekondë. Po më thua që me kushtet aktuale, është e pamundur vota e emigrantëve, që ta dinë njerëzit. Po ta them unë pra. Komisioni rregullator në KQZ do të bëj 7 vendime, ka vetëm një. Po. Tani si tani në ç'kuptim? Ty do të del kryetari KQZ. Jo, po më thua që duan ndryshime në kod. Kryetari KQZ të del një herë në javë, thotë ore bëni ndryshimet ligjore se nuk e bëjmë dot. Po pra, ndryshimet ligjore i kanë dorë PD-ja, po më thua. Se më ka dorë PD-ja, komisioni rregullator KQZ është ka PS-ja kryetari. Jo, kodin kush e ndryshon? A e ndryshon PD dhe PS-ja? Kodin zgjedhor. Ndryshim kodin zgjedhor nuk. Po më nuk e ndryshon opozita, më ndryshon do ta kushtit gjithë palëve më. Po bash pra po them, po nga një sekond pra se kjo është e bukur, nga ana tjetër të gjithë mendojnë që PD-ja është nuk është e favorizuar nga vota e emigrantëve. Do të them se do ta nxjerr aty këto. Po. U thanë që ne nuk bëm vetëm një ndryshim për të zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese se do i garantoni votën e migrantëve. Po. Ju kam thënë që ditën e parë vetëm votën e migrantëve nuk kanë garantuar. Po. Çdo gjë që kanë bërë vetëm votën e migrantëve nuk kanë garantuar. A vetëm një gjë kanë bërë me marrëveshje që kanë garantuar mandatet e veta. Nga nxitimi i madh tani kanë harruar që ishin këto gjëra teknike për të bërë dhe kujtohen pas 4 muajsh, më kupton ç'kan bërë apo jo. Okej. Okay. Këta nuk e kanë kuptuar.